për shtetin dhe për ne. Sa programe riedukuse dhe integruse ka zero. Për persona që... Zero, mos u los, bërë pyetje shumë, bërë pyetje naive. Pyetje avokati. Do të bëj një pyetje avokati, që unë e di përgjigjen, por duhet pa thot avokati. Nëse një 20 vjeçar i cili studion në universitet në vit të dytë në Shqipëri, kapët me një cigare hashash duke e pirë vetë, sa vite burg bën sigur? Të sigur të Shqipëri, të paktën, në qëse do shkoj me një të tretën e gjykimit shkurtuar, do i bëj të paktën një 3 vjetë. Sepse pra cigare në ashashit me ligjit shqiptar dënohet deri në 7 vjetë. Po, ndërsa në Itali, e para një nëse ka për përdorim dhe tjak, nuk bën burg fare. E dyta, edhe nëse do ishte në nivellet e trafiku të drogës, përshka këtë moshës, dhe fakti që ka, 99% do të vendosi në provë, sepse i epët prioritet mësia që e të baroj studimet, dhe të bëjë dhe punë vullnetare, për dhe një shembull qytetar se çfarë gabimi ka bërë ai dhe si duhet rregullohet ai me veten. Po, pra, edhe nëse bëjmë amnisti çdo 2 muaj, neve nuk do i zbrazim dot burgjet apo jo. Tani desha të them një histori, po më ndoshta s'është për këtu, se jo më lasë nuk është për këtu. Jo, ma trego, deri para një muaji më qelloi domethënë me dikë që kishte ka policia dhe thoshte kam gjetur 200 metra larg atij personit që unë mbroja, kam gjetur 35 doza me hashash dhe ne pretendojmë që janë të tia dhe kam mbajtur 35 ditë në burg. Unë i thosha, shiko, dakord, e para një herë kishte ka planuar që janë të tia, e dyta nuk ka shenja gishtet, pse po e mbani brenda në burg? Pra s'ka prova për të vërdetuar si, që kanë qenë. Po ja, pra për t'i thënë atë që po thoshte Albani pa pagun para më pak. Kurse këtu është hipset vrapa, zbriset vrapa, valla. Alban, amnistia ditën e djeshme me 110 vota në gjykimin tënd ishte diskriminuese si amnisti? Prap tani do të rikthehemi te koncepti se si mendohet drejtësia. Po tani janë të lidhura gjërat. Unë prandaj ju ftova të dyve njerëz të ligjit. Tani kush është qëllimi final i amnistive në vendet demokratike? Një, humanitar, për vepra atleta penale mos u marrim qafë jetën trive, po të japim mundësi që të rikthehen në jetën normale. Dy, bigarkesa e burgjeve dhe mungesa ose rrezikur për mos menaxhimin e tyre dhe kostet e lartë për shtetin. Tre, mundësia për t'i integruar këto persona në jetën e përditshme. Pra kjo është qëllimi final dhe kjo është pse janë krijuar traditat amnistive. Po, e dim këtë. Jo, ta mbaroj. Po. Dhe duke qenë që do të ishte trajtuar në këtë lloj këndvështrimi, nuk kishte nevojë as me bë pazar, as me shty 2-3 herë, as me fush me futshëu razi në brenda seancës për ta votuar. Pra do të ishte një proces këtë normal dhe mundësisht duhet kishte 140 vota. Pra, duke qenë që ky ka pasur një qëllim me prapavi në kundërshtim me drejtësinë ose për t'ju larguar drejtësisë, politika e cila ka probleme, u kthy në një çështje pazari. Dhe mënyra se si doli në finale, sipas gjithë analizave dhe asaj që tha avokati tani, tregon që nuk është një amnisti e mirë. Kaq është e thjeshtë kjo. Tani, ma mori, domethënë, thjesht do duhet të vazhdoj atë që thot kolegu në krau tjetër, sepse sot më duket se s'pas kemi nuk s'ke debat. Më vjen keq. Amnistia vërtet nga unë bëj krahasimin me amnistinë e 2016-s. Ajo ka qenë amnistia e fundit dhe kur ka qenë ministri